Është ndarë nga jeta në moshën 63 vjeçare aktori I njohur shqiptar Fadil Kujovsa. Mësohet se Kujovsa vuante prej 2 vitesh nga një sëmundje rënë, ndërsa kishte pak kohë që ishte kthyer nga Italia ku kishte shkuar për trajtimin e sëmundjes. Fadil Kujovsa lindi në Tiranë, kreu studimet e larta për aktrim në Institutin e Lartë të Arteve dhe filloi punë në televizionin shqiptar. Më pas interpretoi në teatrin e Gjirokastrës, ndërsa në vitin 1978 ishte aktor në teatrin Kombotar. Kujovsa spikati si aktor I planit komik e satirik, ku dallua veçanërisht për karakterizimin e figurave që vinin nga shtresat e ulta shoqërore apo rangjet administrative, si edhe për plastikën, gjestet e mimikën të propunuara me shija nga aktori Kujovsa. Me interpretimin e doktor Adhamullit në komedin pas vdekjes të Anton Zako Çajupit, ai arriti të krijojë plot bukurisë skenike tipin e pseudo-intelektualit dhe pseudo-patriotit shqiptar. Fadil Kujovsa luajti role me trille fantazi, ishte intuitiv, spontan dhe kishte nur komik. Ka interpretuar edhe në filma artistik si edhe në filma televiziv ku veçohet roli I Cukut tek dy herë I fotograf Veliu të historiani dhe kameleoni.